Gjykimi i dy zgardistëve Agim Lupo dhe Andrea Prendi nisi në maj 2012. Gjatë seancave me interes të lartë publik, u shqyrtuan qindra prova shkencore, u kthyeron pamje filmike, u analizuan akte ekspertime mjekoligjore dhe balistike, përfshi ekspertime të kryera nga FBI-ja amerikane. Mes dëshmive u dëgjuan edhe ato të disa deputetëve të Partisë Socialiste pjesëmarrës në demonstratën e dhunshme. Në këtë situatë, dhe mundësia dhe efektiva të gardës në këtë zonë, për një moment kam hapur zjarë në aje. Në këtë kohë jam goditur rënd në kokë dhe nga goditja me intensitet të lartë kam humur vetije. Në prag të mbylljes së gjyqit, prokurorët kërkuan fajësi për të pandehurit. Deklarimi fetor të pandehurit Agim Lupa për kryerjen e veprës penale të vrasjes në rrethana të cilësuese ku në dy ose më shumë personave me pasojë të det për drejt, vdekjen e ndjet e kuran deda Ziver Veizi, dënimi i tij me 25 vjet burgim. Argumentet e prokurorisë nuk bindën gjykatën. Në shkur 2013, tre gjyqtarë të kryeqytetit zhveshën të pandehurit Prendi dhe Lupo nga akuza e vrasjes dhe i shpallën të pafajshëm. Togat e zeza arsyetuan se hetimi nuk ishte i gjithanshëm dhe se të pandehurit nuk ishte njohje me viktimat dhe as dinin pozicionin e tyre në demonstrat. Verdikti i pafajsis nëzori nga qelia Lupon, i cili u gjykua në masën arrest në Burg. Për vrasjen e Alex Ninkës, hetimi nuk zbuloi asnjë autor të dyshuar. Preda që i mori jetën ishte dëmtuar aq shumë sa arma e krimit s'mund të identifikohej. Pas 7 muajsh, tre gjyqtarë të apelit prishën vendimin e shkallës së parë duke ndryshuar kualifikimin e veprës penale që u rëndonte të akuzuarve. Nga vrasje me dashje, Andrea Prendi u fajsua për vrasje nga pakujdesia të Faik Myrtajt dhe u dënua me 1 vit burg. Për Agim Lupon, apeli dha 3 vite burg për vrasje nga pakujdesia të Ziver Veizit. Pas mbetjes pa autor të vrasjes së Alex Ninkës, apeli i Tiranës la pa autor edhe vrasjen e Hekuran Dedos. Procesi gjyqësor ndaj të akuzuarve për vrasjet e 21 janarit i vuri kapak gjykata e lartë në prill 2016. Pasi e mbajti disa vite pezull me argumentin e mbingarkesës në gjykatë, një kolegj penal vendosi të mos pranoj rekursin e bërë nga prokuroria kundër vendimit të apelit. Në këtë formë, gjykata e lartë nuk e mori në shqyrtim çështjen duke betonizuar atë çka vendosi apeli i Tiranës. Paralelisht me procesin penal, familjarët e Ziver Veizit dhe Hekuran Dedës ju drejtuan gjykatës me padi civile për dëmshpërblim financiar nga Garda e Republikës dhe Ministria e Brendshme. Çështja u dërgua edhe në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut në Strasburg, ku familjarët e viktimave pretenduan mungesën në një hetimi efektiv të 21 janarit. Çështja u zgjidh me pajtim mes padisëve dhe qeverisë shqiptare në prill të vitit 2017. Më herët, në janar të atij viti, qeveria i akordoi një fond shtesë prej 160 milion lek Ministrisë së Brendshme për të dëmshpërblyer familjarët e viktimave në zbatim të çështjeve të fituara prej tyre në gjykatë. Duke e vënë zyrtarisht në DNI për këtë fakt Strasburgun, qeveria shqiptare shprehte gatishmëri për të rihapur dosjen. Pasi konstatoi edhe dakordsinë e familjarëve të viktimave, Strasburgu zgjidhi çështjen me pajtim. Ndërsa palët ranë dakord atë kohë, ajo që nuk ka ndodhur edhe sot është rihapja e dosjes 21 janari.